Për të garantuar sigurim maksimale gjatë procesit samitit Berlinit, duket se 2000 forca policie janë vendosur në teren ditën e sotme për të siguruar mbarvajtjen e këtij samiti. Gjithashtu, alterit kryesore të qytetit duket se janë bllokuar. Për të mësuar më shumë mbi mbarvajtjen e këtyre masave të sigurisë, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me Sara Demushin. Sara, përshëndes. Si kanë funksionuar këto masa sigurie? Kanë qenë ato efikase gjatë ditës së sotme? Të përshëndes Ilir, referuar planit të masave të cilat ka ndërmarrë policia e shtetit të lidhur me zhvillimin e procesit të samitit të Berlinit, kanë qenë të gjitha pothuajse janë ndjekur nga ana e qytetarëve me përpikmëri, po ashtu edhe drejtuesve të automjeteve, pasi sa i përket perimetrit të sigurisë, akset të cilat ishin të përfshira në këtë perimetër janë bllokuar që prej mbrëmjes së shkuar, pra prej orës 20 dhe do të jenë të bllokuara deri në orën 20 në përfundim të procesit fundim të samitit. Ndërsa disa prej akseve kryesore të kryeqytetit në fakt janë bllokuar me orë të pjesshme, duke nisur nga ora 8 deri në orën 12 dhe nga ora 15:30 deri në 20. Ndërkohë nga ana tjetër pritet që pas përfundimit do të bëhet edhe shoqërimi i trupave diplomatik drejt aeroportit të Rinasit, po ashtu nga ana tjetër edhe përmes pikave kufitare të Hanit të Hotit dhe të Morinës në mënyrë që të ndiqen me rigorozitet të gjitha rregullat dhe plani i mirë për organizuar nga ana e policisë në mënyrë që të mos ketë incidente. Por në fakt ajo çfarë vlen ditën e sotme është se kemi edhe tre të shoqëruar deri në këto momente ku kanë qenë tre qytetarë, të cilët në fakt kishin zgjedhur pikërisht orën 13:30 minuta teksa ishte duke u bërë edhe fotoja familjare në krah të piramidës, duke mos cënuar nga ana tjetër edhe perimetrin e sigurisë, kanë vendosur që të paraqesin dhe një banderol ku shkruhej sanksiononi Ramën dhe Vučićin. Sipas tyre, mesazhi kishte të bënte me procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, duke theksuar se duke pasur Ramën dhe Vučićin nuk mund të shkojmë drejt integrimit, kjo duke u lidhur njëkohësisht me situatën e tensionuar në Kosovë. Menjëherë policia i ka ndaluar këto persona, duke ju kërkuar që të mos shfaqej një banderolë e tillë, dhe më pas është bërë edhe shoqërimi i tyre në komisariatin numër 1 në kryeqytet. Falenderoj shumë për gjitha informacionet. Duket se masat e sigurisë, por gjithashtu edhe bllokimi i rrugëve do të qëndrojnë, le të themi, aktive deri në orën 20, aty ku do të kemi përfundimin e samitit e procesit të Berlinit.